Ok. Dani. Një nga gjëra që është diskutuar më shumë edhe në median online është se teksti i këngës, Ana, që besoj të gjithë ju e keni dëgjuar me vëmendje dhe e keni kuptuar, bëhet fjalë për të dashurën e atij. Dhe nisur nga të gjitha insinuatat e jetës private shumë të komentuar fatkeqësisht në orës në median online, është diskutuar si është një histori e vërtetë. Është vërtet një histori e vërtetë? Jo, nuk është histori e vërtetë, nuk është e bazuar mbi historinë tëm personale, sepse unë nuk kam pas ndonjë Ana që ka ndikuar në mënyrë direkte në jetën time. Kanë mujtë me qenë nimi Ana ekzistuese, por që nuk kanë atakuar asnjëherë në jetë. Ana është një temë shumë që s'është prekë shumë tek ne, edhe është si temë, do me thënë, që në prekë shumë për dishmërim, për gjithësi, po ka një mesaj shumë të fuqishëm pozitiv në shoqërinë tonë, pra ndaj mendoj që e kanë pëlqyat shumë njerëzit.